kem për konfiskim apo mos konfiskimin e kësoj pasurie. Propozimi bëhet momentin kur një agjencia konsideron që disproporcionin ndërmjet të ordrave dhe pasurisë së bërë është mbi 25.000 euro. Pra nëse ka një disproporcion të tillë, automatikisht byroja e ka të drejtën që mbi bazën e informacioneve të mbledhura të bëj një propozim gjykatë, pastaj gjykata është instanca kryesore dhe e vetme që vendos për konfiskimin e pasurisë. Me fjalë tjera, nëse dikush i deklaron 100.000 euro pasuni edhe 60.000 euro torduna, ai njeri mundet me qenë subjekt i hetimit. A? Mundet, nuk do të thonë që është, po mirë po mundet, nëse ka informacione të bëllshme, agjencia merr informacione të bëllshme që paga të ordra financiare janë disproporcionale me pasurinë e bërë. Pra, ka si pari informacioneve që janë aktuale, pra ka pasuri që, ose ka person zyrtar që ka pagë minimale, mirë po ka pasuni të madhe. Pra ndemi bazën e kësaj, du të hetoja pasuri. Ska ndodhë me atë pasuri nëse hipotetikisht konfiskohet? Automatikisht i kthehet pronarit legjitim dhe juridik Republikës Kosovës. Dhe si menaxhoni tutje me këtë pasuri? Pastaj e kemi agjencin, për konfiskimin e pasurisë, e cila është agjenci në kuadër të ministrisë, edhe ajo agjenci vendos për shitjen pra e këtyre asetëve, nëse është pronë e palojshme apo e lojshme, po nëse është para, është para derdhët në festarën e buxhetit Republikës Kosovës. Edhe një çështje, nëse e kuptova mirë, persona zyrtar, familjarë të tënët në ngushtë, personat e ekspozuar politikisht, që mos gabofsha me ligj, është aktivitet partijak më rana 3 vjetëve të fundit? A 5 vjetë, së është? Këtu, jo, tash, me këtë projekt ligj, si person ekspozuar politikisht, nënkuptojmë pra lider të partive politike dhe organ të tjera ekuivalente. Pra, në këtë rast, këj projekt ligj regulon diçka tjetër. Prej momentit që e merë, prej momentit që ai person konsiderohet person ekspozuar politikisht, e ka të drejtën, pra është i ekspozuat byros, për më hetu pasuria ti, nëse e len atë funksion, e ka plus 10 vite prej momentit që e len atë funksion, dhe ky ligj vlen retroaktivisht prej vitit 2008. Pra, se cili që ka punu në Institutin Republikës Kosovës, dhe ta persona që janë ekspozuar politikisht nga vitit 2008, pra i nënshtrohen, mund të nënshtrohen hetimit nga kjo byro. Shka nënkupten, po e shë që është mëra pas qarimi, po thoni liderat ose pozita e ekuivalente? Po, është në njënën pak ma poshtë, është person të ekspozuar politikisht, në projekt ligj. Nëso është mund shme regjia, vesë të gjenë në mënyrë që ta shpjegojmë qka nënkupten personi ekspozuar politikisht? është një regulore e njifit, njësis inteligencës financiare. Sa, këmë thonë ajo regulore vlenë? Ajo regulore nuk vlenë në tërsi, po vlenë vetëm për dy kategori. Të cilat janë? Të cilat janë, lider, do më thonë, në partive politike. Qartë. Edhe organet të tjera që janë ekuivalente me këto që është antar të organeve drejtuese të qendrore të subjekteve politike. Okay. Dhe drejtor, zëvendës drejtor dhe antar të bordeve ose funksione ekuivalente. Okay. Këto janë dy kategori të përcaktuar në rregulloren e njësisë financiare të inteligjencës. Edhe fundit para se t'ia fjalën shqipës që mezi po pret. Patjetër. Po thoni personat e tretë. E tretë. Pra, personi i tretë çfarë kupton? Personi të rritë në nënkopton kur shumë fjesht, shumë qartë, kur personi zërtar e bartë pasurin të një person tjetër. Pra, qoftë person juridik, qoftë person fizik. Nëse agjencia ka indicje që pasuria e personit zërtar ka kalu të personi të rritë, automatikisht agjencia ka të drejtë të verifikoj edhe atë pasuri dhe nëse është pra është borë në këtë përton zyrtar, edhe e pasuri konfiskohet dhe i kthehet shtetit të Republikës të Kosovës të përnor juridik dhe legjitim. E qartë shpjegimi edhe qartë abeso i ki edhe pytit me disa për këtë punë, më tha që veç e ki hullim tu. Po, mjë mbra ma blerim, pa ndirit që fillimisht ke ardhë me diskutu këtë qështje, që për mendimin tim është një